Përshëndetje të dashur fëmijë. Ja ku jemi sërish së bashku. Sot do të njihemi me një shkronjë tjetër të alfabetit të gjuhës shqipe. Do të njihemi me shkronjën r. R e madhe e shtypit dhe r e vogël e shtypit. Nga grafiku ju mund ta njihni dhe nga gjuhë të tjera që tini ose nga gjuha e vendit pra ku jetoni. Shkronja r është futet në grupin e bashkëtingëllorëve, pra është bashkëtingëllore. Ja ku kemi dhe një fjalë nga figura tek teksti, kemi një fjalë që fillon me shkronjën r, cila fjalë është? Fjala robot. Ja të mendojmë dhe ne së bashku me mësuesen të gjejmë fjalë të tjera që fillojnë ose që në trupin e tyre kanë shkronjën r, fjalën re. Rërë, dritë, një fjalë që ka në trup, shkronjë rë, liber, që mbaron, pra, shkronjë rë, mbaron me shkronjë rë, e kështu me radhë, pra, ne mund të mendojmë dhe të gjejmë dhe fjalë të tjera. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesen, fjali që kemi këtu te teksti dhe të shohim çfarë do mësojmë sot të shkronja rë, pra çfarë njohurisht të tjera do të marim në gjuhën shqipe. Viti ka 4 stinë. Stinët e vitit janë pranvera, vera, vjeshta dhe dimri. Pranvera është e ngrohtë. Natyra gjelbëron. Vera është shumë e ngrohtë. Fëmijët lajnë në det dhe luajnë në rërë. Në vjeshta është freskët. Fryner dhe bie shi. Dimri është i ftohtë. Qelli është me re dhe shpesh bie borë. Roeli dhe Rozafa luajnë me borë. Pra, nga to që dëgjuam, çfarë kuptuam? Që sot në gjuhën shqipe, pra sot dhe shkronja r, ne do të njihemi me stinët, pra në gjuhën shqipe. Cilat janë stinët? Ja t'i lexojmë dhe njëherë me mësuesen dhe më pas të diskutojmë rreth fjalive dhe figurave që kemi dhe këtu tek teksti. Viti ka 4 stinë. Stinët e vitit janë pranvera, vera, vjeshta dhe dimri. Pranvera është e ngrohtë, natyra gjelbëron. Vera është shumë e ngrohtë. Fëmijët lahen në det dhe luajnë në rërë. Në vjeshtë është freskët, fryner dhe bie shi. Dimri është i ftohtë. Qielli është me re dhe shpesh bie borë. Roeli dhe Rozafa luajnë me borë. Pra sot ne do të njihemi me 4 stinët, pra në gjuhën shqipe, që si thamë viti ka 4 stinë, dhe cilët janë stinët? Pranvera, vera, vjeshta dhe dimri. Dhe tek fjalit që lexuam, ja ku i kemi dhe tek figura 4 stinët e vitit, pra këtu kemi si mendoni stinën e pranverës, këtu kemi stinën e verës, vjeshtës, kur bien qeset, dhe këtu stinën e dimrit. Dhe tek fjalit, për se cilën stinë na tregon pra se si është pra pranvera, vera, vjeshta dhe dimri. Si thot, pra vera është e ngrohtë, natyra gjelbëron. Në verë është vera shumë e ngrohtë, fëmijët lahen në det dhe luajnë me rërë. Pra këtu kemi stinën e verës, në vjeshtë, ja ku e kemi dhe tek figura, në vjeshtë është freskët, frynë erë dhe bie shi. Dhe për stinën e dimrit, çfarë lexuam? Dimri është i ftohtë, qielli është me re dhe shpesh bie borë, ja ku e kemi dhe këtu, Roeli dhe Rozafa, pra ku i kemi dhe dy fëmijët që luajnë me borë. Stinët e vitit ju mund t'i njihni pra dhe në gjuhën e vendit ku jetoni. Sot ne po i mësojmë edhe në gjuhën shqipe dhe ju mund t'i krahasoni pra në gjuhën e vendit ku jetoni dhe me fjalët pra që po mësojmë, pra si i themi sot, si e mërtojmë pra dhe në gjuhën shqipe. Tek ushtrimi 1, së bashku me mësuesen, do të gjejmë, pra dhe ju do të rrethoni, shkronjë r tek fjalët, pra tek ushtrimi 1, do t'i rrethoni dhe do t'u numëroni, pra se sa shkronja r do të gjeni. Pra, le të fillojmë së bashku me mësuesen. Në fillim kemi fjalën rr, që fillon me shkronjë r, por ka edhe në trup shkronjën r, atëherë do të rrethojmë dhe shkronjën tjetër r që ka në trup. Fjalën vera ka në trup shkronjën r. Fjala qershor, që ka në trup shkronjën r dhe
mbaron me shkronjë një r, kështu ju do të vazhdoni dhe mësuesja po i lexon fjalët, pra edhe i përsërisim së bashku. Fjalën 4, re, dimri, shtator, ngrohtë, robot, janar, tetor, i e gëzuar, radio, shkurt, nëntor, i e freskët, pranvera, mars, dhjetor, çadër, erë, prill dhe fjalën borë. Pra, ju do të gjeni dhe do të rethoni pra të gjithë shkronjë të fjalët që sa po lexuam dhe përsëritëm së bashku shkronjën r të madhe ose të vogël të shtypit. Pra, ne kur mësojmë një shkronjë gjithmonë, pasurojmë dhe fjalorin, pra mësojmë dhe shumë fjalë të reja që kanë shkronjën r ose fillojnë ose kanë në trupin pra të tyre shkronjën r. Tek ushtrimi 3. Pra, si shta mësusja, në sot po njemi me stinët në gjuhën shqipe dhe tani do të njemi dhe me muajt e vitit dhe muajt që i përkasin se cilës stin. Tek ushtrimi 3, do të plotësojmë pra stinët me emrat e muajve. Dimri, pra duke plotësuar shkronjë r, cilët muaj ka stina e dimrit? Stinën e dimrit përkasin muaj dhjetor, janar dhe muaj shkurt. Pranvera, në stinën e pranverës, cilët muaj kemi? Kemi muajt mars, prill dhe maj. Në stinën e verës, cilët muaj kemi? Qershor, korrik dhe gusht. Dhe në stinën e vjeshtës, duke plotësuar dhe shkronjë r, pra na kemi muajt shtator, tetor, nëntor, që i përkasin stinës së vjeshtës. Pra sot në gjuhën shqipe ne po njihim me stinët e vitit, pra viti ka 4 stin, pranvera, vera, vjeshta dhe dimri, dhe me muajt e vitit, pra dhe muajt që i përkasin se cilës stin, pra në gjuhën shqipe. Edhe muajt e vitit ju mund t'i krahasoni dhe me gjuhën e vendit ku jetoni, pra në gjuhën e vendit ku jetoni dhe në gjuhën shqipe. Te rubrika gramatik, duke përdorë përsëri këtë fjalën që ne kemi bërë pyetje edhe tek shkronja që kemi mësuar deri tani, atëherë ja të shohim çfarë do të mësojmë sot. Sa muaj ka viti? Viti ka 12 muaj. Sa stin ka viti? Dhe tek fjalitë tek pjesa që lexuam, viti ka 4 stin. Sa muaj ka një stin? Pra kur plotësuam vetë kushtrimi 3, sa muaj kishte secila stin? Një stin ka 3 muaj. Shumë bukur, të ushtrohemi dhe ne duke bërë pyetje përgjigje dhe duke u përgjigjur dhe me fjali të plota, ja të shohim i mbajmë stin dhe muajt e vitit në gjuhën shqipe. Sa muaj ka pranvera? Pranvera ka, a ju kujtohet kur i plotësuam tek ushtrimi 3? Pranvera ka 3 muaj. Cilët janë ata? Muajt e pranverës janë mars, prill dhe muaj maj. Kështu të vazhdojmë dhe ne të bëjmë pyetje përgjigje. Sa muaj ka vjeshta? Vjeshta ka 3 muaj. Cilët janë ata? Muajt e vjeshtës janë, në kujtohen, shtator, tetor, nëntor. E të bëjmë dhe për stinën e dimrit. Sa muaj ka stina e dimrit? Stina e dimrit ka 3 muaj. Cilët janë ata, ju kujtohet? I plotësuam dhe tek ushtrimi 3, dhjetor, janar dhe shkurt. Pra, kështu mund të bëjmë pyetje përgjigje në këtë mënyrë, pra dhe të përsërisim dhe muajt e vitit në gjuhën shqipe për secilën stin. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesen vjershën tek libri. Unë dhe shoku im e duam çdo stin. Se çdo vit ka 4, asë një s'mbaj me 4. Pranvera, vera, vjeshta, dimri. 4 stinët që ka viti, shumë i duam ne. Hej, hej! Ju mund të dëgjoni dhe disa herë tek libri digjital dhe ta mësoni përmendësh vjershën dhe të gjeni dhe fjalë tek vjersha të cilat fillojnë me shkronjën r ose në trupin e tyre kanë shkronjën r. Ushtrimi 4 të vizatoni stinën që ju pëlqen më shumë, pra cila stin, pra ju pëlqen më shumë, të bëni një vizatim pra këtu tek pjesa tek teksti. Pra
çfarë mësuam sot? Kujtojmë së bashku me mësuesen të shkronja R që unë njohëm sot, sa më është bashktingëllore, pra e futet në grupin e bashktingëlloreve. Mësuam dhe shumë fjalë të tjerë, gjetëm dhe fjalë dhe mësuam dhe fjalë të tjera tek teksti që fillojnë ose që kanë në trup shkronjë R, ta gjejmë shkronjë R, të lexojmë fjalë që kanë shkronjë R. Gjithashtu çfarë mësuam sot në gjuhën shqipe? Ne mësuam stinët dhe muajt e vitit në gjuhën shqipe. Mësuesja tha ju mund t'i krahasoni, pra si thoni në gjuhën e vendit ku jetoni dhe me fjalët dhe stinët e vitit dhe muajt e vitit pra që mësuam sot në gjuhën shqipe. Ushtruam dhe ne të bëjmë pyetje përgjigje të rubrika e gramatikës, pra sa muaj ka viti, sa stin ka viti, sa muaj ka secila stin, duke bërë pyetje përgjigje, gjithmonë duke u përgjigjur me fjali të plota, dhe në fund pra lexuam, dëgjuam edhe vjershëm, pra që ju mund ta mësoni dhe përmendësh. Në fund mësuesja do i thotë një gjë gjës që ka lidhje pra dhe me shkronjën që ne mësuam sot. Krejt e imët si sheqer, por vëllon si prush në verë. Cila është, pra, krejt e imët si sheqer, por vëllon si prush në verë. Çfarë është? Është rëra. Miru pafshim në mësimin e ardhshëm.